Një javë pas aksidentit të rënd në Gjilan, Fatbardhi Islami nuk arriti të mbjetoj plagëve. 28 vjeçari ndërroi jetë këtë mëngjes në ÇKUK, ndërsa sot në Shurdhan i jepet lamtumira e fundit. Sot i jepet lamtumira e fundit Fatbardhi Islamit, 28 vjeçarit nga Gjilani, i cili ndërroi jetë pas më shumë se një jave në gjendje të rënd në ÇKUK. Varrimi i tij do të bëhet sot e diel në nëntgusht 2026 pas namazit të ikindis në varrezat e fshatit Shurdhan të Gjilanit. Fatbardhi kishte pësuar lëndime të rënda në një aksident trafiku të ndodhur më 31 korrik, rreth orës 20:35 në fshatin Shurdhan. Në aksident ishin përfshirë një vetur Mercedes-Benz e drejtuar nga një i mitur rreth 16 vjeçar dhe një motociklet Suzuki pa targa të cilën e drejtonte 28 vjeçari. Sipas informacioneve të deritanishme, dyshohet se aksidenti ka ndodhur si pasojë e një kthimi të pasigurt majtas. Pas përplasjes, Fatbardhi pësoi lëndime të rënda trupore. Fillimisht u dërgua për trajtim në spitalin e Gjilanit, ndërsa më pas për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore, u transferua në ÇKUK në Prishtinë. Për më shumë se një javë, 28 vjeçari u trajtua në repartin e mjekimit intenziv, por në mëngjesin e sotëm rreth orës 8:05, policia e Kosovës u njoftua se ai nuk ka arritur të mbjetoj plagëve të marra dhe ka ndruar jetë. Vdekja e tij ka tronditur familjarët dhe të afërmit, ndërsa sot në Shurdhan i jepet lamtumira e fundit. Për rastin është njoftuar edhe prokuroria për të mitur, e cila ka urdhëruar që trupi i pajet të dërgohet për obduksion. Ngushëllime familjes, të afërmve dhe të gjithë të pikëlluarve.